Dhe do mundohemi të kuptojmë. Publiku të intereson transparenca. Çfarë qëllimi ose çfarë strategjia ka partia demokratike? Ka asnjë qëllim tjetër përveç njërit. Largimin e Edi Ramës që rikthehet pluralizmi, ku zbotohet më zonë. Mirë, dëgjoj, të lutem. Ka debat, të lutem. Ka diskutim. Të lutem. Ku i keni ato socialistat? Pse s'vin këta nëpër debate? Të lutem. Jam qefur, jam gjithë në vrim. Edhe një pjesë e mirë e demokratëve nuk vinë nëpër debate, sidomos sot ishte një ditë e rëndësishme. Jo, ku i ke demokratët? Ku i ke gjithë këto opozitën gjithë këtu? Ti kthejmë përgjigje Mërtirit, do ta bëjmë diskutimin edhe zonja Karabina ka diçka për të thënë. Që sot, më shumë se kur, Partia Demokratike është në lëvizim? Jo, ju lutem, po më që opozitë. Se jo, më shumë se kur është e përçarë. Dhe Sali Berisha. Po mundohem të mbaj një radhë. Sali Berisha në fakt nuk po e mbaj. Jo, po flasim për përçarjen e PD-s, po flasim për protestën. Jo, jo, për protestën që janë këlejë luftë. E drejtoi keq? Po. Si pretendoni ju ta drejtoj zoti Baçi? Jo, unë pretendoj se jam në vendin tuaj. Jo, po që të arrish të gjykosh që e drejtoi keq, ke një lloj pretendimi, një lloj pritshmërie. Të lutem, vazhdon me një debatin gjysmore, e vazhdon me një gjysmore, pastaj i thua njëri, pastaj tjetri. Në çonse do futemi në debat, do futemi që të gjithë dhe pastaj këtu nuk do të flas dot asnjë, se dita do të flas pantalim. Zoti Baçi. Pa marr frym, duke sjell argumente. Do të mos lëndë juve të flasësh. Do të kuptohemi me njëri tjetrin, të lutem. Të lutem, kishim se foli Klevizi. Jo, me Klevizin e ka. Jo, e kam me zotrin këtu që u fut me një herë. Zoti Baçi. Ta po koordinoj me një njerëz. Zoti Baçi, si do ti Klevizi flet dhe për mua, s'ka gjë. Si do ti që të zhvillohet të drejtohet ky diskutim? Ju lutem, mund të vazhdoni. Jo, unë nuk marr leje nga ju nëse do vazhdoj apo jo. Unë po ju pyes si pretendoni me që ta drejtoni keq. Pse do marr leje nga ju? Jo, nuk do ta bëjmë personale. S'kam asnjë lloj qëllimi, domethënë të bëj gar me asnjërin nga ju. Më that që ju e drejtoni keq. Më that, në përgjithësi, unë s'dua të bëj komente, po i vetmi koment që mund të bëj është pse thoni fjalën e fundit dhe nuk e vazhdoni. Edhe është prapë një pyetje. Mundoj ta kuptosh. Unë nuk mundohem të kuptoj. Dhe unë nuk duhet të kuptoj, unë duhet të kuptojnë ata që duhet që po na ndjekin. Po në rregull, ata lëm dorë të opinionit. Atëherë, pyetja ime është, nëse ju pretendoni që unë drejtoj keq, si do doni ti të drejtoj këtë diskutim? Ndryshe. Si? Duhet vija të pjesë dhe vjullë është i këtu. Nuk ka si problem, këndi të rjeza është e rumbullakët. Nuk është trekëndora. Mu dhe vazhdojnë, mu se humë qëtësin. Nuk po e mbas qëtësin të lutë, më këthe... Ju jeni drejtuse. Më këthe një përgjit, më këthe... Jemi më komod në ato që themi. Unë jam drejtuse, po sa po më dhatë një koment, të lutë më thuaj, si do ti ta drejtojmë? Po ta bërshë si duam unë. Pa tjetër. Ja, vazhdojnë se ta them gjatë. Do ma thuar gjithë kohës. Okej, shkojmë pak në publicitet, nga kthimi në publicitet do të drejtoj zoti Baçi pjesën tjetër. Jemi rikthyer. 2 minuta do t'ja jap zotit Baçi, me që duat realisht jem në pozicionin e dikujt që komenton, është i ftuar edhe e ka luksin të thotë nëse po drejton keq apo mirë. Po zoti Baçi, kujt japim fjalën tani? Fjalën tani do më japsh mua. Ok, do më thon fjalë, ju drejtoni dhe thoni fjalën ta marr unë. Po vetëm ndjap se çfarë presi. Ky është drejtimi më i keq i mundshëm. Okej, vazhdojmë me Mërtirin. Ku e lam se? Do ky është modeli të drejtuarit mirë që ka për referencë zoti Baçi. Mërtiri. Mos u merrni, domethënë balliu e tha shumë qartë përpara se të shkonim në publicitet. Para se të na çorodiste zoti Baçi me edhe të na harxonte minutat me këtë situatë. Nuk jam keq, po të kam çoroditu. Jo mua. Përgjithësi gjithë tryezën. Të gjithë çoroditur jeni? Të gjithë të çoroditur janë. Tani nuk dim ku ta kapin.